Plani ekonomik i Partisë Demokratike i prezentuar pak ditë më parë për kreun e grupit parlamentar socialist Auland Balla ka si qëllim të heqë ndihmën ekonomike për familjet në nevojë. I them gjitha familjeve që janë në skemën e ndihmës ekonomike, Lulzim Basha kanë plan që ta heqë ndihmën skemën e ndihmës ekonomike. Ky plan fatmirësisht nuk do të aplikohet kur, sepse shanset që Lulzim Basha të marri drejtimin e qeverisë janë të barabarta me shanset që ekipi i Belçit të shpallet kampion i Shqipërisë në futboll. Gjatë seancës plenare, diskutimet u përqendruan edhe tek çështja e azil kërkuesve shqiptar jashtë vendit. Deputeti i opozitës parlamentare Rudina Ajdari ngriti shqetësimin e numrit të lartë të azilantëve shqiptar në Europë. Është pak ironike të flasësh sot në këtë sallë për azil kërkuesit e huaj që vinë në Shqipëri. Shqiptarët sot janë njerëzit që emigrojnë më së shumti. Ne jemi populli që kemi azil kërkuesit më të lartë. Madje, te kalojmë edhe vendet që janë në konflikt, që kanë përjetuar luftë, si Siria, apo vendet të tjera të lindjes së mesme.